mbi 1,5 milioni euro, është vetëm në këtë qirë dhe vetëm në Vitimiricë është mbi 1,5 milioni euro investim. Deri në frymën e fundit do të mundohna që të investoj në fëmijë, sepse fëmija janë e ardhmja jonë. Nuk jam pëndu dhe nuk pëndona për asnjë moment, sepse kam investu në diçka që e kam ndru tanë jetën. Krenohem që sot unë jam një gurë në kalan e Republikës Kosovës. Pasurinë më të madhe e kam që e kam bashkëshorten shok tjetës. Po unë kur kam qenë si fëmijë, kam pas ëndër që të bëhen mësus. Jem pronari i kompanisë. Jam i kompanisë Art Construction, e cila është e shtrirë edhe në Kosovë, Mallzi dhe në Gjermani. Është me kapital multimilion që po unë ato që kom dash dhe ka qenë ëndra jeme që kapitalin dhe bizneset e mia t'i kthej në Kosovë përveç kësaj qirdhe. Mendojmë ta kemi një rrjet të qirdhëve. Program timin janë dikun 8, Prishtinë, Fushë Kosovë, Lipjan, Pej, Gjakov, nuk më plotësua ajo ëndër. Dhe kur sunala që investuri, së rreshturi që janë ëndrën teme të bëjë realitet, edhe pse në përmes gjeneratave tjera. Dhe tani po i shoh që kemi arrit një investim që për mu ka qenë ëndër e jetës. Dhe nëse në shohën shifrat evra, po ata me sinqeritetin më të thellë, kur nuk i kisha bën një investim kaq të madh, se kam marrë me fitu, po do t'i fitoj zemrën dhe do t'a investoj ato që ka qenë ëndër e jam janë fëmijë. Inshallah nuk vdes, pa dikun madhe në Kosova, jo veç American School, po Kosova School ose Kosova Akademi, me konë jashta Kosovës, inshallah nuk vdes pa arrit edhe këta. Falenderojmë të gjithë punëtorëve, pa ata unë nuk do t'isha këtu që jam ju për ule para djersës tyne, sepse me mundin e tyne nuk kam ardhur këtu ku jam. Jam shumë emocionuar kur i preki punëtorët, sepse di që në kushtet vështira ata më kanë ndihmuar dhe unë jam pa ata s'jam kurkush, hiç jam veç një rasim edhe. Përshëndetje miqtë mi dashur të Mediumit në Teren. Na sot kemi ardhur në Vitomiricë të Pejës për me pa më nga afër punën e Akademisë Mrekullit e Fëmijëve. Kemi me taku investitorin dhe njëkohësisht pronarin Rasim Smajraj e ani të shkojmë edhe ta shohim më nga afër punën e tyre dhe gjithë investimet që janë bërë në këtë kopsht. Na me Rasim Smajlaj, po hymë në ambientet e Akademisë Fëmijëve. Kena me folë pak ma shumë fillimisht ç'është ka lind ideja me hap Akademinë e Fëmijëve, institucionin për e fallon. Po, mendoj që çdo prind mendon për investim në fëmijët e vet, po duke i konsideru të gjithë fëmijët e Kosovës edhe si fëmijët e mi, kemi menduar se çka mund të bëjmë diçka për fëmijët, bashkë me nusen, gjetëm idenë më të mirë që të kemi një qirdhe, një qendër për fëmijë, sepse është shumë dimensionale, nuk është vetëm qirdhe, nuk është vetëm kosht, por është shumë dimensionale dhe mundu me bën një investim i cili mendoj që ja kemi qëllu. Apo na fol pak më shumë fillimisht çfarë përfshihet te Akademia e Fëmijëve? Përfshihet qëndrimi ditor, mësimi plotësues, qirdhe, kopsht, aktivitete, është shumë dimensionale që ndoshta nuk guxoj mund shumë fort, sepse unë nuk i takoj kësaj fushës, guxoj mund shumë fort në për programe, po do të mundohen aty njoftoj direkt me investimet dhe me ambientin. Okej, po apo na njofton me ambientin këtu fillimisht Është kuzhina, këtu është kuzhina, është ushqimet përgatiten drejt për drejt këtu dhe nuk kemi asgjë që na vjen nga dikaoset përgatitun, i kemi ushqimet e freskëta, janë gjithçka 100% dhe kemi kuzhinierën e cila kujdeset për ushqimet dhe për mirëmbajtjen e kuzhinës. Ju kujdeseni edhe tek pjesa që me ditë fëmijët edhe çka hajnë. Patjetër. Gjithçka është me ushqim i cili përmbahet standarde dhe kushte për fëmijët, pavarësisht moshës. Këto? Ky është dhoma e beba, është prej moshës 9 mujore, duket deri në 1 vjet e gjys, pastaj kalojnë në grup moshat 2-3 dhe 3-4, 4-5 këto që fillojnë veç grupet tjera. Këtu janë dhoma e beba, këtu zakonisht me bebat më shumë kanë gjumin, aktivitetet janë këtu, që i bëjmë këtë pjesën këtu. Me kanë banjët e veta. Çdo klas ka edhe banjët e tualetet e veta, janë me
konform standardeve të cilat i kërkon edhe Bashkimi Evropian, jo vetëm Kosova, jemi munduar që të jemi sa më, sepse po thuja më shumë kemi plan programin anglez dhe belg, po i përshtatun për Kosovën patjetër. Po vazhdojnë. Kjo është zyrja administratës, po. Këto janë disa pjesë të cilat luajdat të cilat janë të kupshtit, të borrit, po për shkak të motit i kemi fut mrena se ka pas erë këtu në Vitimiri zakonisht ka erat forta dhe ka prish pak derisa të investojmë deri në barin natyral, sepse tash jemi për momentin barin artificial. Vazhdoj me pjesë të tjera të Akademisë të Fëmijëve. Këtu do të thonë përgatitet ushqimi i fëmijëve. Po, këtu përgatitet ushqimi i fëmijëve, këtu bëhet edhe pastrimi dhe gjithçka përgatitet në këtë pjesë dhe gjithçka vjen drejt për drejt, pa konzervim, pa transport, po direkt përgatitet dhe ushqimi i fëmijët në distancë 2 metrorëshe. Do më thonë ushqimi freskët e patjetër, gjithçka. Shumë edhe për këtë pjesën e. Patjetër. Kjo është më së domosdoshme. Çka mbani përshtypje kanë edhe dizajn e struktura këtu brenda, do më thonë shumë bukur, kush është kujdes? Dorën zemër për mrena është kujdes bashkëshortja ose drejtoresha e objektit e cila menaxhon. Ajo është nëse ime, unë jam mundu dhe jam për kujdes në konsultim me instancat më të larta që objekti si objekti përshtatet ato të cilat i kanë kërku, për këto dizajnet, për këto gjanat elementare ose më esenciale të cilat janë është kujdes bashkëshortja sepse nuk i takoj kësaj fushe. A më që mbani përshtypje ke se i ka shku kështu me imagjinat edhe i ka dollë shumë bukur. Si pas imagjinatës, do më thonë nuse. Dorën zemër i ka kombinu mirë ngjyrat dhe këto që unë jam meta dhe unë vetë pa tekst. Bilet ndoshta kom zbulu diçka që kisha nusën asgjëzoje në këtë fushë. Nusën shumë dimensionale, do më thonë ajo edhe vetë kujdeset punon si edukatore këtu, përveç është drejtoreshe institucioni. Ajo e ka dash këtë profesion e danë dhe gjatë komunikimit asnjëherë nuk mendon me jetu pa fëmijë. Po tash fëmijët e saj janë rritë dhe kështu që e ka gjetë rrugën tjetër që tjetë gjithmonë është shërume me fëmijë dhe besoj që ja ka dalë. Kjo ka qenë një ëndër e përbashkët e juve dëve, do më thonë. Po. Edhe e kemi realizu. Pa e ditë për ëndrat e njëri tjetrit, sepse ne kemi një kohë gjatë që jetojmë bashkë, po unë kur kam qenë si fëmijë, kam pas ëndër që të bëhem mësues ose arsimtar, mirë po për shkak të kohës, për shkak mërgimit, nuk më plotësua ajo ëndër. Dhe kur sunala që investuri, së rreshturi që janë ëndrën teme ta bëj realitet, edhe pse nëpërmjet gjeneratave tjera. Qoftë fëmia, qoftë po faleminderit Zotit dhe ja arritëm vimi deri këtu. Dhe tani po i shoh që kemi arrit një investim që për mua ka qenë ëndër e jetës. Ëndër e jutja, ëndër e bashkëshortës edhe... Po, njëjtën e kishte pas edhe bashkëshortës që këtu edhe e zbulum... Do më thonë se keni ditë që fillim? Jo, i kemi gërshëtu dëshirat, ndoshta pa e ditë për njëri tjetrin. Po kur unë kam lexuar dhe kjo ka qenë ëndër eme, kur unë kam lexuar që ajo e don këtë fush, pastaj unë ju kom rek dhe kem thonë tani ne do ta bëjmë një investim tillë që ti jesh bile unë kam pas pak si përqeshje. Kisha ti me fëmijë, ja fillova me fëmijë ki mu plak, deri në vdekje ki me fëmijë dhe kështu e zbulova që ajo ka një dëshirë që ndoshta është pak më kursimtare, nuk ka qef me bosh penzim. Shumë e durueshme, po unë jam pak më luftarak, edhe duke faleminderuar dhe një mik timin, ai na përgatiti që ti përshtatem ligjeve të Kosovës, që mos jemi standardeve evropiane, ato veç kisha vënë kontaktet e para me Anglinë dhe me Belgjikën, sepse kemi miq atje, unë kam pas fatin të jam rrugëve të botës. Edhe mora, po tani më dofte më përshtat miku im, tani pastaj koordinuam bashkë me Ministrinë e Arsimit, edhe u mundum që mi përshtat me konë mos tham më e mira, po ndoshta është e vetmja, sepse ne jetojmë në një lagje ku është multietnike, dhe kemi dhënë vëmendje dhe kemi dhënë pa dasht me ofendu askënd ose me përqesh askënd, po komunitetit boshnak, Roma, Shkapi edhe Gjipjas, me njëherë ju kemi dhënë 10% zbritje, sepse edhe ata janë pjesë e jonë dhe ne duhet të i pranojmë si shoqëri në mesin tonë të barabartë me neve. Po më vjen shumë mirë edhe një bravo shumë e madhe që i keni përfshi krejt etnitë ndryshme.
Unë në vitet e pas luftës, nëse nuk gabaj, inshallah nuk po gabaj shumë, ka qenë 2000 ose 2001. Dhe kem qenë në një seminar, ka qenë një program ura e komunikimit. Pra gjithmonë kemi pasur në fokus minoritetet t'i inkuadrojmë në shoqërinë tonë. Dhe më dha rasti, krejt rastësisht e përpilova këtë fjali, sepse unë zakonisht nuk kam qef të shkruje të maj shënime fort, sepse të një dalë edhe pe vetës time, edhe më kujtohet dhe pe atyne je mundu që gjithmonë t'i rri besnik fjales teme. Kosova është e Kosovarve, Kosova ka vend për të gjithë ata të cilët dojnë të ndërtojnë Kosovën si shtëpinë e vetë, nuk ka vend për kriminal, qofshin të dhe shqiptarë. Vendet e tyne janë bërë. Dhe pe kësaj thonjes, që po thëmë, nuk e dija ka qenë 2000 me 2001, jam mundu gjithë jetën vërtet më dhonë. Kushdo që është qytetari i Republikës Kosovës dhe dëshiron, andaj neve si shumicë duhet t'i ofrojmë dhe t'i ofrojmë mundësitë e barabarta si qytetarët barabartë dhe jem më se krenar që mund të bëj një gurin kala edhe për ata edhe për neve dhe për fëmijët, sepse këtu jemi të barabartë në qytetarët tonë dhe janë të mirëseardhur. Është shembull shumë i mirë dhe pozitiv kjo çka po e thu se minoritetet janë grupe të marginalizume që zakonisht shkelen edhe po m'vjen mirë që po e dëgjoj dikon që ka dosht me i jap edhe zbritje po edhe hapësirë të mjaftueshme domethënë edhe minoriteteve. Me njëherë, dhe nëse unë kam bisedu edhe me drejtoreshën, me bashkëshorten, momentin që bën grupi minimal në bazë standartë, se dja 5-7 sa është, automatikisht ka të punësohet edhe një pedagoge e asaj ati komuniteti. Qofshin ata bosnjak, qofshin ashkali, egjiptian, do t'jetë dhe do t'jenë në punësume me grupën të cilat do të formuar. Dhe këtë do t'i japim top prioritet edhe kësaj pjese që edhe minoritetet, sepse me pas hapësirën edhe si pedagoge, jo vetëm që t'i blinë fëmin, po në momentin që deklarohet që unë i takoj këtij minoriteti që do është, automatikisht ka 10% zbritje si lloj stimulimi. Në akademinë e juaj. Edhe po ke shumë mirë edhe prapë ta them një bravo shumë e madhe. Edhe kemi nevojë për investitorë dhe njerëz që mendojnë edhe për minoritetet patjetër. Se thash edhe më herët gjithmonë kanë qenë të shtypura të shkelura. Edhe po m'vjen mirë që i keni jap hapësirën edhe vëmendjen e duhur. Dorën zemër nuk mendoj që kanë qenë të shkelur në të shtypun, po se disi e kanë lënë veten mas dore, edhe neve për fat unë i takoj edhe asaj gjeneratës ku kem kaluar ato vitet e 90-ta, edhe më kujtohet ardha e Vjersollanes në Kosovë, kur na porosit me një mesazh, ju jeni një popull i cili nuk duhet veproni siç kanë vepruar tjerët me juve. Po më kanë njerë disa fjalë, sa të që jem shkurta, më kanë inspiru dhe me vazhdu, andaj vërtet ne jemi shqiptarë që nuk jemi në popull të cilit veprojmë që kanë vepruar të tjerët me neve, ne jemi zemërgjerë, jemi bujarë dhe duhet të jemi të tillë, pra të gjitha minoritetet të cilat jetojnë në Kosovë dhe në Vitomiric, në Pejë dhe kudo që janë, ata janë qytetarë tonë, janë të mirëseardhur dhe do të mundohem të kemi zemrat e hapura ashtu që i takon shqiptarit dhe çysh e ka pas traditë do ta vazhdojmë traditën si shqiptar. Vjen mirë. Këtu ku jemi tash? Tash këtu jemi në klasën e grup moshave 2 dhe 3. Kemi edhe pjesën e aktivitetit biblioteka ku bërë përgatitet. Kjo është pjesa e grup moshave 2 dhe 3. Po. Edhe kemi pjesën e psikologës, kemi pjesën e psikologut ose psikologës, për momentin kemi psikologët të angazhume, është pjesa e këtu, po për momentin e kemi një bebe, e cila në rastet kur ka nevojë aktivizohet, nuk e kemi akoma psikologën që tjetë në stop, në këtë pjesë kemi edhe mësimin plotësues, zhvillohen aktivitetet këtu, po për momentin e kemi një bebe të cilën veç 11 muajshe, të cilën po marrim këtu në mesin e fëmijëve tjerë, këtu edhe prapë këtu ka banjën e vet. Çdo klasi ka banjët e veta që mos bin fëmija kanë njerë në konflikt ose me lojnat e tyne, me aktivitetet e tyne, jo kena bërë që këtë pjesën me pas do cili edhe sa do t'i ikim rrezikshmërisë dhe fëmijat ose prindit të ndihen të sigurt që i kanë fëmijët vërtet në një vend sigurt. Jemi mundu me qenë çdo pjesë ka banjën e vet, në çdo kat, çdo klasë ka banjën e vet, tualetet e fëmijëve, në pjesë të tjera kemi edhe në 2 vende të tjerë ku bëhet edhe pastrimi, tushi,
Po, kemi edhe për... Jeni kujdes, dhe më thonë, bashkë për çdo detaj, bashkë për çdo detaj jemi mundu, po duke e falënderuar, po thamë edhe për çdo detaj, duke e falënderuar nusën, sepse për mua përbes kisha bërë disa ushqime, ku mendoj që bashkë shku në shkollë, po nuk ishte qire edhe akademia nuk ishin bashkë sikur shkollë, dhe kishin të kërkuar. Po, nusja edhe i përket kësaj pjese, do më thonë edhe është kujdes për secilin detaj edhe po shihet me sa përkushtim. E ka bërë gjithë këtë punë, edhe këtu një tualet tjetër. Kjo është për tualeti administratës, për pas kontakt për shkak të infeksioneve dhe të moshat e mëdha me ato. Kjo është për stafin, kjo nuk shfrytëzohet për fëmijë, kjo është për pjesën e stafit. Shkurt e shqipini kujdes për secilin detaj edhe... Jemi mundu, inshallah, ja kemi dalë ashtu siç duhet. Jemi mundu me puzzle, edhe fola edhe me nusën tonë me këto puzzle që i stimulojnë domethënë imagjinatën e fëmijëve. Zhvillimi i imagjinatës, sepse jemi mundu sepse ne edhe kemi edhe një program të cilin merren me fëmijë të cilët nuk kanë avancuar shumë dhe nuk kanë ndoshta nuk ditën shonën ato të tjerë me sindrome të ndryshme, po kemi edhe një pjesë tjetër të cilën merremi enkas me to. Kemi një fëmijë që unë nuk po ditë se si quhet, me autizëm, që asnjë qirë nuk e ka pranuar në PEJ ose një kopsht ose një institucion i cili do të ishte. Neve kemi pranuar, kemi marrë dhe gjatë komunikimit me bashkëshortën dhe me arsimtaren tjetër me kanë treguar që ai ka filluar, ka avancuar, ka filluar me fol, gjë për të cilën ai janë faleminderues edhe prindrit që po neve do t'i pranojmë edhe fëmijët e tjerë, sepse jemi këtu për fëmijë, dhe jemi këtu që t'i përkrajmë dhe t'i mbështesim dhe do t'jemi në shërbim tyne, jo vetëm për para. Vërtet unë vipi një firme të cila është multimilionçe dhe nuk e kam bërë këta që shumë ma shumë të fitoj, po shumë ma shumë të fitoj zemrat e fëmijëve se sa të fitoj euro. Dhe nëse në shohim shifrat euro, po ata me sinqeritetin më të thellë, kur nuk e kisha bërë një investim kaq të madh se kom e marrë me fitu, po do t'i fitoj zemrat dhe do t'a investoj ato që ka qenë ëndër e jam janë fëmijë. Po, na e folëm edhe më herët, ka qenë ëndër e jotja. Për shkak se ti qysh si fëmijë ke pas dëshirë me u bë arsimtar ose mjek. Po. Edhe do me thonë që shtu ka fillu ajo dëshira jote për me mendu masani dhe hapjen e kësa akademie, po edhe dëshira e bashkëshortës tone, ju ka pusat këto, edhe e tha shumë mirë që kishin përpore se kisha bo. Po tha me sinqeritetin më të madh, në përveç që kjo qirë dhe ose kjo akademi do të bjenë të mira materiale, po thëmë unë personalisht menaxhoj një kompani, ose është jem pronar i kompanisë që mos t'i bëj tash marketing. Jo, lirisht. Jam i kompanisë Art Construction, e cila është e shtrirë edhe në Kosovë, Mallzi dhe në Gjermani. Është me kapital multimilionçe, po unë ato që i kam dashur dhe ka qenë ëndra jeme që kapitalin dhe bizneset e mia t'i kthej në Kosovë përveç kësaj qirde, mendojmë ta kemi një rrjet të qirdhëve në nivel të Kosovës, ku para në program timin janë dikun 8, Prishtinë, Fush Kosovë, Lipjan, Pej, Gjakov, për momentin, po të shohim se cilat do të jenë. Këto janë qendrat e cilat jemi fokusu. E ëndra kapitale, sa i përket qirdhëve, do të mundohem që të dalim dhe të shtrihem edhe me gjerë, edhe jashtë Kosovës, jo vetëm të investojmë, po dhe jo vetëm të na investojmë, po edhe të investojmë neve jashtë dhe të dalim dhe inshallah nuk vdes, pa dikun madhin Kosova, jashta, ose jo veç American School, po Kosova School, ose Kosova Akademi, me konë jashta Kosovës, inshallah nuk vdes pa arrit edhe këta. Po mundohem, kur më pyete të mjeki, çdo fëmijë, çdo fëmijë zhvillohet ose ëndër e po se pasyre ka prindin. Unë si fëmijë sa isha i vogël, atër me dol bollona, me do tasa, me do tela, u bëja shofer, sepse babane kisha shofer, edhe isha shofer. Gjë cila kjo më realizu shpejt, se bliva një makinë dhe fillova me nga. Edhe tek arsimtari, fëmija ka edhe një fazë të cilin e ndron me qenë, ose mësusi i fëmijët, është prindi i dytë, edhe unë kur e shija atër me ditar, do të mësoj të të bona, edhe unë do të bona arsimtar, ose mësos,
po ajo nuk më realizu ashtu, po më realizu në këtë formën, të cilën veç kemi filluar gurët e para ose themelet e para të investimit në arsim, e sa i përket mjekët. Unë derisa kam ardhur këtu, kam pa da disa bursa për fëmijët të cilët janë marrë me medicinë, sepse kam pas gjithmonë qefat mantillën e bardhë, me konë doktor, me shku. Ndoshta edhe natyra ime është pak humane dhe kam mendov që mjeku është vërtet humanist dhe sot mendoj që vërtet mjeku ose mjekësia është i takon shumë humanizmit, edhe ajo nuk më realizu. Edhe tani kam filluar ti ndërtu një objekt i cili do të shumë shpejt mos t'japi data të sakta, po shumë shpejt do të kemi edhe Art Medico në Republikën e Kosovës, një spital i cili objekti është siguru, jemi të punu, tash jemi të konsultue edhe me miqtë tonë ose me mjekët në Turqi, kemi mjekë për Australie që kemi vu kontakte, kemi me Austri dhe me Zvicër. Për momentin e çdo kontakte që jemi, unë kam pak edhe një problem të vogël me kardiologjin, edhe kontaktet e para kanë qenë që kom vu kontakte me Zvicër. Atje kom kalu edhe një pjesë tjetër time të mirë dhe po bëjmë përgatitje që vërtet jetë edhe një spital ose një qendër shëndetësore me standarde të kohës. Më stan tash evropiane, sepse edhe ne jemi Evropë dhe inshallah shumë shpejt. Ne do të thonë Kosovë ke vendosur. Po në pej. Definitivisht, po se edhe për shkak të pulmologjisë, ose ajri, matjat që jenë banë për ajrin e pes i plotson standardet, sepse në Ballkan janë vetëm 3 vende që mundet që i kanë ato për shkak të pulmologjisë. Është Peja, është Kollashini edhe është Nikšići në Maltezi. Deri tas matjet që janë po. Dhe për shkak të pulmologjisë ndoshta jemi fokusuar pak edhe në ambient. Edhe në Pejë, pastaj unë jam i Dugaxhinit edhe kështu që. Mu më lindi një pyetje ashtu kur ja niste me fol, secili investitor fokusohet pak më shumë te kryeqyteti. Ti edhe po menoj Akademinë e Fëmijëve ke vendosur me hap në Pejë këtu, saktësisht në Vitomeric. Edhe spitalin do me hap në Pejë. Pse kjo, apo veç i Dugaxhin don? A dina ka një fill, E ka një fill, përveç që jam i Dugaxhinit dhe vendi më i miri për mu është edhe kryeqyteti i Kosovës për mu është Dugaxhini, kështu që nuk dhe mos bëna lokalist, se jo nuk e ka edhe ajo po unë i takoj edhe fushës biznesit, të cilët unë e di që konkurenca është më e mirë aty ku ke konkurrent. Po unë kam dashur mi thuja tabu, edhe kam dashur mi dhënë një dëshmi, një provë se edhe i vogël mundesh më bëj madh. Jo i madh më bëj vogël. Andaj kem fillu pe vendit tem, sepse është lehtë të ndërtosh vendin e huaj ose në krahët e tjerë, po të ndërtosh pe vendit tan gjatë komunikimeve kur kemi bisedu edhe me miqtë tonë, edhe më kanë thënë po këtu ka pak, thonë okay, këtu du mas pari. Sepse du ta kam një shembull dhe du ta ti shërbej lagjes time. Pastaj qytetit tim, pastaj shtetit tim, pastaj rajonit, pastaj Evropës, edhe pse mos jam nivelit global, që gjose nuk e arriti ato, po them, pra nisem pej poshtë lart dhe jo nga lart poshtë. Ky ka qenë ai. Historia ka treguar që njëri mund të realizojë gjithçka që don, duhet shumë punë, shumë përkushtim dhe shumë dashni normal për çato që e bën, kështu që sa më shumë suksese. Unë kam një moto shumë herë edhe me kolegët e mi, me punëtorët e mi, kur punoj, sepse pa ata unë nuk do të isha këtu që jam, gjë që ju falenderoj të gjithë punëtorëve, të cilët sa qoftë edhe një ditë vetëm që kanë punuar në kompaninë time, ju përulem para djersës tyne, sepse me mundin e tyne unë kam ardhur këtu ku jam. Jam shumë emocionuar kur i preki punëtorët, sepse di që në kushtet vështira ata më kanë ndihmuar dhe unë jam pa ata s'jam kurkush. Hiç jam vetë një rasim edhe në ata, po unë gjithmonë ju them kur bisedat ose në këshillat që jepi, bëje punën të cilën ti e dëshiron. Aty do të jesh i suksesshëm. Çdo punë të cilën ti nuk e dëshiron, nuk e dëshiron, nuk i me qenë i suksesshëm, sepse e këshyr orën edhe këshyr rrogën. Pra nuk për me qenë i suksesshëm, për me qenë rentabil, ti duhet me bë punën të cilën ti e dëshiron, ajo të cilat flen. Mu që tash me ma dhoni satelit, çka ka me bë? Veç që këshyri që të pullat edhe nuk ka sukses në të. Po më ma dhoni projekt, në fatin shumë më të shkurt, muj me ta prue me plus minus 3% kostën.
ma bjen edhe për ata njerëzit, edhe gazetaria, edhe medicina, edhe arsimi, të fokusohen aty. Neve për fat keq në Kosovë kemi kalu një tranzicion që kanë herë zyrtar të lartë për informime, kena pas bujkun, zyrtar të lartë për shëndetësi, kena pas biologu, në këtë dion, po besoj që kjo fazë ka kalu dhe ka me kalu dhe çdo kusht të tjetë, sepse me shumë respekt dhe për ullje, edhe ndaj bujkut, edhe ndaj blektorit, sepse dhe pas të atë në së mëjtë jetojnë. Po ata japin kontribut, mu më qua atje, unë ty më slop. Se s'di me mu kujdes për to si duhet. Çdo njeri ka lindë për diçka. Për diçka dhe ta jep kontributin aty ku ajo është edhe don edhe ku është i kvalifikuar për ata. Edhe çfarë punë që e bën me vullnet dashni. S'ka më mirë. Unë e posh që po flet me shumë dashni edhe me shumë përkushtim, domethënë për akademinë. Pse gjithë kjo dashni? Ti je prind vet, mendon gjithçka më të mirën për fëmijët tu. Me kohën shkon ty ku zhvillu dhe duke u rrit dhe mendon më për të gjithë fëmijët e botës. Andaj gjen më përkushtim që e bëj dhe më toleranti që edhe nifem edhe në familje, ndihem ndaj fëmijëve. Unë me një të madh muj shumë herë ta ngritje zanin, ndaj fëmijëve kur s'ka mujt me ngrit zanin. Gjithmonë ata kanë pas një prioritet, top prioritet po them tek unë. Në listën e dëshirave tyne, axhi ose babi ka qenë gjithmonë që ai do t'i plotëson atë dëshirë. Ndaj fëmijëve jam i dorëzuar dhe jam i parë matosur me zero. Në asnjë mënyrë nuk mund ta luftoj një fëmijë. Edhe s'ka nej trupi rahat pa kriju diçka domethënë. Asnjëherë dhe asnjëherë jo vetëm që s'm ka nej trupi, po as nuk do të më rrel. Deri në frymën e fundit do të mundohna që të investoj në fëmijë, sepse fëmia janë e ardhmja jonë. Deri ti realizoj shkejt ato qëllimet e tua që i ki edhe me hapjen e akademisë edhe në për qytete tjera, apo jo veç në Kosovë, po edhe jashtë kufenëve kosovare? Nuk do të ndalem kur. Nuk do të ndalem kur. E tha shumë mirë. Apo na flet pak tash edhe për investimet. Sa keni investuar? Me shumë dëshirë do doja të jem modest. Po një akademi ose një qirë edhe unë kam menduar që nuk kushton çaq shumë, po është investim kogja i madh, dikon mbi 1,5 milion euro, është vetëm në këtë qirë dhe vetëm në Vitimiricës mbi 1,5 milion euro investim, duke përfshi edhe tokën, edhe objektin dhe të gjitha, pse gjithçka është pronë private, nuk është ashtu uazume, po gjithçka është pronë private. A i ke planifikuar, ke ditë që ka me të kushtu kaq shumë, domethënë, atë dok shumë, atë dok pak. Dorën zemër, planifikimi ka qenë deri në 200.000 euro, sipas parametrave të mi, po duke u konsultue me organet përgjegjëse dhe që mos jetë një investim ad hoc ose për një kohë të shkurtër, që ta më afatgjatë, atëherë është rrit shifra, po nuk jem pendu dhe nuk pendona për asnjë moment, sepse kam investuar në diçka që e kam ndruar tanë jetën. Pse Vitomerica e ke zgjedh me realizu një prej ëndrave tënde edhe të bashkëshortës? E thash edhe më herët, Vitomerica, unë kam ardhur jetoj tani këtu në këtë lagje, është kjo, dhe thash edhe më herët sepse duhet të nisem dhe në çdo biznes ose gjithçka në jetë jam mundu nga poshtë lart. Edhe Vitomerica ka shumë karakteristika. Njëra ndër to është multietnike. Ndër tjera është para lagje qytetit, po është e re. Dhe gjithçka që sheh këtu, shet mirë. Janë të fokusuar edhe familjet e reja. Kemi ku na punojnë të dy prindrit. Qofshin markete, qofshin institucione dhe shumë të në raste gjatë komunikimit me komunitetin kemi pa që ndoshta ka met njëri prind pa shku në punë se s'ka pas ku mi lanë fëmijën. Edhe kjo ka qenë arsyeja që Vitomerica, përveç që është e ardhmja e PES ose si paralagje, e PES ka qenë kush e ka përcjellë në kohë Fushë Kosovën me Prishtinën. Pra në një kohë Fushë Kosova ka qenë pothuajse një Vitomericë e sotme, po sot është i bën konkurrent Prishtinës me investimet. Dhe janë gjeneratat reja, që ka është një karakteristik, me ish ambasadorin e Republikës Kosovës në Maltezi, sepse unë e kaloj një pjesë të mirë të jetës, Milber Hysen,
kur kemi komuniku dhe kur kam fillu me lumtu tregun e Kosovës ose hapësirat e Kosovës, gjithmonë ai mi ka dhënë disa këshilla që i jam faleminderues, shko në lagje të reja dhe sepse atje kemi rini dhe vërtet rini, kemi familje të reja, kemi rini, kemi pjesën e madhe të Mërgatës, që të cilët kanë ardhur dhe kanë investu në lagjet e Vitomiricës, një pjesë e madhe dhe të ri Mërgata e re ka ardhur dhe është e fokusuar. Investim shumë i madh. A ke pas frika ashtu kur ja ke nis, a ke ditë që ka me ec apo çish kanë qenë ato fillimet e tua? E thash edhe më herët. Nuk jam frigu dhe nuk frigova. Më pe natyrës jam luftarak. Nuk jam pishman edhe sikur kur mos t'i kthej ato mjetë mrapa, sepse kam investu në zemrën time, në jetën time, në familjen time, edhe në lagjen time, edhe në Kosovën time që e dua më shumë se gjithçka tjetër. Edhe dhe me thonë se fiksu hiç, a ke bë hapin edhe po ecë? Jo, sa i përket shifrave, për të cilat unë do të fitoj dhe do të përfitoj shumë sinqerisht, po thëmë kur në jetë nuk isham investuar në atë, sepse udhëheqi një kompani të cila stabilitetin financiar e kam të siguru. Andaj këto e kom bë mas dal ma shumë se edhe se pej vetes, jo vetëm që të punësuan të tjerë, sepse po ta punësosh një njeri ke përmisu mirëqenien e një familje, edhe të investosh në fëmijë, ke investu në të ardhmen. Po këto i kom bë me shumë qejf, me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi dhe krenohem që sot unë jam një gurë në kalan e Republikës Kosovës. Do më thonë këtë rrugtim nuk e ke nis vetë. E ke nis me bashkëshortën tonë. Çdo rrugtim jetë normal, po apo na flet pak më shumë për to. Unë kisha mi sugjeru gjeneratat e reja. Në shumë të raste kur i pyes si duhet jetë partneri yt. Shpesh thojnë disa fjalë që të cilat nuk doja t'i dëgjoja. Asgjë për shembull? Po shpesh thojnë unë du nuse që më respektu familjen. Unë them unë du nuse që s'du më respektu familjen. Sepse unë jam për mi respektu familjen. Dhe në rrasë unë respektoj familjen, edhe nusja ime ka mi respektu familjen time, dhe respekti është reciprak. Po, për bashkimin e partnerve, unë mendoj, shumë herë shkojmë të argjentari, edhe shkojmë një unaz na pëlqen. Mirë, po kur e fusim gish nuk na bjen, o madhe o vogël, edhe derisa nuk e gjen partnerin e jetës, të mirin edhe të keq, me të mirat dhe të metat e tua, nuk kime pas sukses. Unë kam pas fatin që e kam partnerin e jetës e kam gjetë shok të jetës. Dhe ju spajtuam me miliona herë. Kemi debate jashtëzakonisht nxehta, dhe mes ta bëjmë na si gjithçka, po e kam pas krahun e djathtë, edhe atëherë kur unë kam filluar mu lodh, ma ka dhënë energjinë dhe kemi vazhdu. Po them, kemi qenë krah i djathtë reciprok e njëri tjetrit. Po ndoshta pa ta isha dorzu. Thjesht nuk më guxoj mund shumë me hi në vetën imagjinatën time, po pa të ndoshta ishta dorzu. Mirë, po më kam pas fatin përveç të gjitha tjera, pasurinë më të madhe që e kam bashkëshorten shok tjetër.